dalë në pëndarë. Ashtu si që kësha premtuar dhe për para kishim në koqë, i stërviteshim për të dyja sukseset, edhe atë personal si sportisti më i mirë i Shqipërisë, edhe atë ekipor normalisht, në bëjtë qeve që ndimova ekipin dhe që ju bëna pjesë e asaj ndimeset male, ashtu si që Ledini, ka që një nërë kampionatet më të fortat që unë kam pa me të thanë të vërdetën, edhe ishte dominim total i Vllaznit Shkodrës. Këtu vlenë mu theksu puna e trajneri Zef Gjoni dhe stafit ti, Lazarin Vila, Besnik Limani, cilët kanë bërë një punë gjatë gjithë kohës, punë të mirë dhe rezultatet erdhen nga kjo punë. Sa lumë të ndjeni pas kërë sukseset një pas njështë? Normalisht, dozat e lumë të rrisë janë të larta në këto momente, po marrim fitore në boksin olimpik, në boksin profesionist, gjënët përshkojnë ashtu si që kena menu dhe përshkojnë planet tona, përshkojnë dhe konkretizimit. Pas ti sukseset me vërdin e botin amator, pa të shim vërdinësia në boksin profesionist? Po tjetër, jam shumë i angazhuar në boksin profesionist. Me të thënë vërtetën, kena po presim një dy oferta shumë të mira në shtetin e Anglisë dhe shpresoj që shumë shpejt të ndajmë edhe me ju. Janë dy oferta, bëhet fjalë për neshje shumë të mëdha që besoj që do jetë surprizë dhe do jetë diçka shumë e bukur edhe për publikun. Për të rikthyer tek ndeshjet e kampionatit kombëtar, brenda javës tre ndeshje, një funksionizëm dy Them vërtetën e vështirë, po ka kohë që stërvitemi dhe i përballova me stërvitje dhe edhe dëshira. Në fakt ishte ftesa e trajnerit Zef Gjoni që të marr pjesë në diçka historike, që në marrjen e titullit të 25, edhe normalisht nuk kisha si me i thonë jo kësaj ftese. Po aty që u bëna pjesë bashkë me një grup djemsh talentum që tash ka ekipi Vllaznisë, që kanë ardhur edhe për jashtë, kanë sakrifikuar. Dhe atë tashmë janë pjesë e Vllaznisë dhe u bëmë bashkë për të marrë këtë gjë shumë të madhe. Besoj që nuk e besoj se do përsëritet më histori 25 titull për 30 vite. Keni kaluar rekordin e Artur Gavoçit, tashmë jeni boksier më shumë titull ka bën, do vërtetojnë suksesin në boksin olimpik. Këtë vit kam thy rekordin tim. Edhe shpresoj që edhe në vit tjetër ta them, kurdo që Vllaznia dhe Shkodra të ketë nevojë për mua, do i përgjigjem pozitivisht gjithë ftesave të stafit Vllaznisë. Përmet e Vllaznisë dhe Shkodrës, në fakt besoj që nuk ju kanë munguar ofertat nga ekipet e tjera, por asnjëherë nuk e keni praktikuar. Them vërtetën, që 19 vjeç kam marr ofertë që nga ekipet që atëherë janë ekipet e Tiranës, Klaj Klubi ishte në atë kohë, ekipet e kryeqytetit, ashtu edhe ofertat nga jashtë, po unë asnjëherë kam pranuar edhe ulje edhe rroga më të vogla këtu dhe normalisht kushte dhe më të mira kanë kënë Tiranë. Edhe nuk kam ikë asnjëherë edhe deri në fund karrierës time, kështu do veproj. Nuk kam asnjë lloj arsye të më largu prej Shkodrës për këtë spektatorit. Kjo është e vetmja gjë, është njerëzit, dashamirësia që kanë për sportin këtë qytet. E keni deklaruar që sinimi është futur në 50 vjeç në një botë sa vështirë do të jetë për të arritur gjë atje. Është vërtetën shumë e vështirë, i kam shpjeguar edhe arsyet të cilat është shumë e vështirë. Po nëse kam premtuar 50-shën, tash kam vi me 2-shë tjetër do premtoj 30-shën, do synojm futen në 30-shën e botës, aty ku na takon me kanë me të thënë vërtetën. Aty do synojm të shkojmë. Të suksesin vazhdimsi dedikim kanë për 50-shën. Në rrallë parë dedikimi është për familjen time, e cilëve gjithmonë normalisht i mungoj dhe më janë gjetë pranë, dhe dedikimi tjetër është për në boksin profesionist është për zotin Brigjet Seitej. Promotorin tem, i cili po na bën me një shkallë të boksit profesionist për me marrë vëmendjen e duhur si mu edhe shumë boksierëve tjerë profesionistë shqiptar, cilët po japin rezultate shumë të mira. Faleminderit. Faleminderit.